Se pro me 1 prill, ku ko bre ma mirë se në katër, shiko. Qëri bletë që shpunojnë, qëri bleta. Lulëm lule viziton, bleta e bukur gjithë punon, kjo mjolti në të bon, edhe botën e hjeshon. Ju përshëndet kush tjetër, bro, veç shaqë rruta, këtu nga pemishtja ime, ku ko ma mirë se në katun nuk ko kërkun. Jeta në fshat fermarak, qërë kje dorë, full lull të ko. Shiqaj bletë që që nërësët. Jo që ka mush plot, kret me poleni pas ka mush. Jo ke, me miliona lule pe vizitaj ke bleta, që është i ka mush kraht plot. Shiqju që, që është i ka mush komt. Shumë nice, ha? Ju përshëndet shaq rrota këtu drejt për drejt nga pemishtja ime. Edhe vllaznive, që i kem të 350 trupa pen. Edhe ku ko ma mirë se në katun, nuk ko kërkun. Ju përshëndes, ta kaleni një ditë kënë shumë kënuq kjo. Qëri, qëri bletë, sa interesant, qëri. Shi ka mu shkret plot polen, ja. Bleta non-stop punon, polenin e të bën në koshire e qënë. Edhe mjoltin e prodhon. Ju përshëndet shaq rrota, ciao, ciao. Ju dua shumë, jeni ma të mirë të kësaj tuke. Ndëgjoj, ndëgjoj. Ta merr mene që koshira unë këtu, në këtë kumull të. Ju përshëndes se kaloni çaste të këndshme. Këtu drejt për drejt nga pemishtja e junë. Jeta në fshat për marak.